Ik nga rruga, budallaqe, do të mandotësh kostumin, bërtiti Leandër Aranda me përbuzje, përpara se ta godiste me shkelm. Trupi i gruas shtatzën u përkul menjëherë nga dhimbja. Luja Herrera ra në gjunjë, instinktivisht duke mbrojtur barkun e saj me të dyja duart, sikur vetë trupi i saj të ishte një mburojë e fundit për foshnjën që rritej brenda saj. Peshqir të bardhë u shpërndan mbi dy shemen prej mermeri të restorantit luksoz. Disa prej miqve të Leandrit shpërthyen në të qeshura, ndërsa të tjerë ngritën telefonat për të filmuar, të etur për spektakël. Askush nuk e ndihmoi, askush nuk lëvizi. Luja ngriti kokën ngadalë. Fytyra e saj ishte e qetë. Nuk kishte lot, nuk kishte britma. Vetëm një qetësi e frikshme. Ajo e pa drejt e në sy Leandrin dhe tha me një zë të ullët, por të sigurt, burri im do të vijë së shpejti. Fjalët ranë si një shpërthim i heshtur. Diçka në tonin e saj, në mungesën e frikës, e bëri Leandrin të ndjehej i shqetësuar për herë të parë. Përreth 10 klientë të hotelit vështronin nga larg. Disa murmuritnin të indinjuar, por askush nuk ndërhyri. Të tjerë filmonin fshehurazi, tashmë duke imagjinuar miliona shikime në rrjetet sociale. Me një dinitet që kontrastonte brutalisht me dhunën që kishte pësuar, Luja u ul, mblodhi peshqirët një nga një dhe u largua ngadalë. Dora e saj e djathtë nuk u largua asnjë çast nga barku. Ajo la pas një heshtje të mbushur me pyetje. Askush nuk e dinte kush ishte në të vërtet burri i asaj gruaje. Një sekret që do të trondiste themelet e gjithë familjes Aranda. Brenda pak orësh, videoja ishte shpërndar në çdo cep të internetit. Familja Aranda kishte ndërtuar perandorinë e saj për më shumë se 40 vjet. Ricardo Aranda, babai i Leandrit, kontrollonte një rrjet hotelesh luksoze, qendra tregtare dhe projekte gjigante ndërtimi në gjithë Amerikën Latine. Pasuria e tij vlerësohej mbi $200 milion dhe ndikimi i tij politik arrinte deri në nivelet më të larta të qeverisë. Leandri ishte rritur në atë botë privilegjesh absolute. Nuk kishte punuar asnjë ditë të vetme në jetën e tij. Paratë e familjes i shpenzonte për makina sportive, festa në jahte dhe udhëtime ekstravagante. Në moshën 22 vjeçare, ishte përjashtuar nga disa universitete për skandale droge dhe dhune. Motra e tij më e vogël, Valentina Aranda, kishte ndjekur të njëjtin rrugëtim. Për ta, punëtorët, kamarierët dhe shërbëtorët ishin qenie të padukshme. Luja Herrera kishte filluar punë në restorantin Perla e Art vetëm 2 muaj më parë. Ishte një grua 25 vjeçare, studente infermierie, e detyruar të linte studimet për mungesë parash. Burri i saj ishte larg, në një udhëtim pune të gjallë. Ajo kishte nevojë për të ardhura për të mbajtur familjen gjallë. Ajo kishte një bukuri natyrale, pa nevojë për grim apo rroba të shtrenjta, një elegancë e heshtur e njerëzve që kanë vuajtur pa humbur dinjitetin. Atë mbrëmje, kur u kthye në apartamentin e saj të vogël, telefoni i saj ishte mbushur me mesazhe. Videoja kishte arritur miliona shikime. Titujt ishin brutal. Indinjata shpërtheu. Emri Aranda u bë sinonim i arrogancës. Ndërkohë, në vilën madhështore Aranda, Ricardo po merrte telefonata pa pushim. Kontrata po anuloheshin. Investitorët po tërhiqeshin. Media kishte ndezur një zjarr që nuk mund të shuhej. Në mëngjes, Ricardo pa video në televizor. Djali i tij duke goditur një grua shtatzën. Perandoria e tij po shembej. Pak më vonë, në zyrën e tij, u shfaq Miguel Santa Maria, drejtori i marrëdhënieve publike, i shoqëruar nga një burr rreth të 60-tave, me kostum të thjeshtë por autoritar. Zoti Aranda, tha ai me qetësi. Unë jam avokati Salvatierra. Përfaqësoj zonjën Herrera. Ai nuk kërkoi para. Kërkoi drejtësi. Leandri do të punonte si vullnetar në spitalin komunitar San Rafael, në repartin e maternitetit, pa privilegje, deri në lindjen e foshnjës. Alternativa ishte një proces gjyqësor shkatërues. Ricardo pranoi. Ditët në spital e thyen Leandrin, pastronte dysheme, ndëronte çarçaf, përballonte përbuzjen dhe lodhjen. Për herë të parë në jetën e tij, askush nuk e trajtonte si të veçantë. Deri ditën kur e pa sërish Lucian. Ajo ishte 78 muajsh. E qetë. E fortë. Pa urrejtje në sy. Aty, për herë të parë, Leandri ndjeu faj të vërtetë. Në fund, në zyrën e Ricardos, e vërteta u zbulua.
Luja ishte e martuar me Matias Aranda, vëllain e madh të Ricardos, të zhdukur prej 15 vitesh. Jo i vdekur. I gjallë. Në misione sekrete. Gratë heshtën. Burrat u thyen. E gjithë historia mori një kuptim tjetër, dhe drejtësia, më në fund, filloi të marrë frymë. Dokumentet ishin të shpërndara mbi tavolinën e madhe prej mermeri. Matias Aranda ishte pensionuar nga ushtria një vit më parë, i nderuar me medalje dhe dekorata për shërbimin e tij. 8 muaj më parë, ai ishte martuar me Lucia Herrera Aranda. Kur çifti kishte vendosur të kthehej dhe të rilidhej me familjen Aranda, Matiasi kishte mësuar për incidentin në restorantin luksos. Ricardo Aranda mori një nga fotografitë. Ajo tregonte Matiasin dhe Lucian në ditën e dasmës së tyre, një ceremoni e thjeshtë, e rrethuar nga kolegë ushtarak, pa luks të tepruar, por plot dinjitet dhe dashuri të sinqertë. Pse nuk më kontaktuat drejt për drejt? Pyeti Ricardo me zë të dridhur, i thyer nga emocionet. Sepse doja të shija se çfarë njerëzish ishit bërë, u përgjigj Lucia me qetësi. Matiasi më kërkoi të punoja për disa javë në restorant, për të vëzhguar se si familja Aranda i trajtonte njerëzit e thjeshtë. Zbulimi ra si një goditje çekiçi. Gjithçka kishte qenë një provë. Ishte një test, vazhdoi Lucia. Matiasi donte të dinte nëse ekzistonte ndonjë mundësi për pajtim familjar. Ricardo u rrëzua në karrigen e tij ekzekutive, sikur pesha e viteve dhe gabimeve ta kishte zënë përfundimisht. Dhe djali im të goditi, murmuriti ai me zë të mbytur. Ai goditi gruan shtatzën të xhaxhait të tij. Gruan që vëllai im e do më shumë se jetën. Në atë çast, dera e zyrës u hap. Një burr hyri brenda. Ricardo nuk e kishte parë prej 15 vitesh, por e njohu menjëherë. Matias Aranda ishte 45 vjeç, në formë fizike të shkëlqyer. Qëndrimi i tij ishte i drejtë, i disiplinuar, me gjurmë të qarta ushtarake në çdo lëvizje. Por sytë e tij tregonin urtësi dhe një mirësi që Ricardo e kishte humbur prej kohësh. Përshëndetje, vëlla, tha Matiasi me zë të qetë. Ricardo u ngrit ngadalë. Të dy vëllezërit u panë për disa çaste pa folur, duke parë në fytyrën e njëri tjetrit kalimin e kohës dhe pasojat e zgjedhjeve të tyre. Ti mendove se unë isha i vdekur, tha Matiasi. Për ty, unë vdiqa ditën kur pash se si e trajtove Marian, shërbyesen që punoj në shtëpinë e prindërve tanë për 20 vjet. Ti e largove pa pension, pa ndihmë, kur ajo u sëmur nga kanceri. Ricardo mbylli sytë. Ajo kujtesë e kishte përndjekur për vite. Ishte një gabim, u përpoq të justifikoi ai. Jo, u përgjigj Matiasi me vendosmëri. Ishte një vendim që tregoi se kush ishe në të vërtetë. Prandaj u largova. Prandaj ndërpreva çdo kontakt. Ai e tërhoqi Lucian më afër dhe vendosi dorën mbi barkun e saj në një gest mbrojtës. Kur Lucia më tregoi çfarë ndodhi në restorant, instinkti im i parë ishte të vija këtu dhe ta përballja djalin tënd, vazhdoi ai. Të përballesha me një frikacak që godet gra 7 zëna. Ricardo gëlltiti me vështirësi. Por gruaja ime më bindi t'i jepnim një shans. Të shihnim nëse kishte ende ndonjë vlerë brenda tij. Matiasi u kthye nga dritarja panoramike duke parë qytetin. Gjatë këtyre javëve kam ndjekur çdo hap të Leander Arandës në spital. Marr raporte çdo ditë. E di që në fillim rezistoi. E di që u ankua. E di që u përpoq të përdorte ndikimin e tij. Por gjithashtu e di se dje ndihmoi një nën adoleshente të plotësonte dokumentet e spitalit. E di se qëndroi deri vonë për të ndihmuar pas një emergjence. Ai po përpiqet. Ai u kthye nga Ricardo. Pyetja është, a është kjo një ndryshim i vërtet, apo thjesht një shfaqje? Lucia u drejtua në karrige me hijeshin e qetë të grave 7 zëna. Prandaj duam një provë të fundit, tha ajo. Fëmia ynë do të lind pas 2 javësh. Ne duam që Leandri të jetë i pranishëm në lindje. Të shoh jetën që ai vuri në rrezik. Të kuptoj plotësisht peshën e veprimeve të tij. Dhe pas kësaj, shtoi Matiasi, do të vendosim nëse ekziston ndonjë mundësi për pajtim familjar. Ricardo e pa vëllan me admirim dhe turp. Po nëse Leandri nuk ndryshon vërtet? Matiasi mori fotografit nga tavolina. Atëherë do të konfirmojmë se familja Aranda është përtej shpëtimit. Dhe ne do të largohemi për gjithmonë.
Kur ata u larguan nga zyra, Ricardo mbeti vetëm përballë dritareve, duke parë qytetin që kishte ndërtuar me para, por pa zemër. Për herë të parë pas dekadash, ai ndjeu frikë të vërtetë. Frikën për të humbur diçka që nuk mund të blihej, mundësinë për të rifituar vëllain e tij. Java e 6 e Leandrit në spital ishte ndryshe. Ai kishte ardhur herët, duart e tij tashmë të ashpra nga puna. Nuk ankoi më për uniformën e zbeht apo erën e dezinfektantit. Kur një vajzë 18 vjeçare, Andrea, mbërriti në lindje të parakoshme, e tmerruar dhe pa para, Leandri ndërhyri. Unë do t'i mbuloj shpenzimet, tha ai pa hezitim. Ai qëndroi pranë saj, e mbajti për dore, e inkurajoi. Kur foshnja lindi, një djalë i shëndetshëm, Leandri ndjeu diçka të re brenda vetes. Një kuptim të thellë të jetës. Më vonë, Marta Contreras, kryeinfermierja, i buzëqeshi për herë të parë. Ke bërë diçka të mirë sot, djalë. Atë pasdite, Lucia erdhi për kontrollin e fundit. Ajo ndaloi pranë tavolinës së Leandrit. Të kam vëzhguar, i tha ajo me butësi, dhe për herë të parë, shoh një njeri që po mëson çfarë do të thotë të jesh i denjë. Leandri uli syt. Për herë të parë në jetën e tij, ai nuk kërkoi falje me fjalë. Ai e kërkoi atë me vepra. Ndjej një ny në fyt. Lucia, ajo që të bëra atë natë nuk arrit ta fal veten për atë që të bëra. Ti e bëre, e ndërpreu ajo me zë të fortë dhe të palëkundur. Ai shkelm mund të kishte vrarë. Mund të më kishte vrarë mua. Mund të kishte vrarë fëmijën tim. Heshtja u përhap mes tyre si një humner e thellë. Ajri u bë i rënd, i mbushur me gjithçka që nuk ishte thënë për vite me radhë. Por mund të besoj në atë që po fillon të bësh tani, vazhdoi Lucia, më qetë, por pa e zbutur të vërtetën. Dhe kjo është më e rëndësishme se falja. Ajo u kthye dhe u largua drejt zyrës, duke e lënë Leandrin vetëm me fjalët e saj, që do të jehonin në mendjen e tij për ditë të tëra. 3 ditë më vonë, në orën 2 të mëngjesit, alarmi i urgjencës shpërtheu në spital. Lucia kishte ardhur në lindje. Leandri po përfundonte turnin e natës kur pa Matiasin duke vrapuar nëpër korridore me gruan e tij në krah. Fytyra e ish ushtarit tregonte një frikë që as betejat më të rënda nuk ja kishin shkaktuar kurrë. Ku është mjeku? Bërtiti Matiasi. Gruaja ime po gjakoset. Mjeku i turnit mbërriti menjëherë me ekipin e infermierëve. Leandri i shikonte nga larg me ndjenjen e pafuqisë që ende e shoqëronte. Është një ndërlikim i vogël, shpjegoi mjeku pas ekzaminimit. Foshnja është në pozicion të gabuar, por mund ta menaxhojmë. Duhet ta përgatisim për një ndërhyrje urgjente. 2 orët që pasuan ishin një përjetësi. Matiasi ecte lart e poshtë korridorit si një luan i mbyllur në kafaz. Duart i dridheshin lehtë, shenja e vetme e terrorit të brendshëm. Pas një ore vëzhgimi të heshtur, Leandri ju afrua. Xhaxha, u ndal për një çast. A mund të rri me ty? Matiasi e pa i habitur. Nuk ke pse ta bësh këtë, Leandër. Kam pse. Zëri i tij ishte i vendosur. Unë e kam vënë dikur në rrezik atë grua dhe atë fëmijë. Duhet të jem këtu derisa të dim që janë mirë. Ata u ulën në karriget plastike të dhomës së pritjes. Heshtja mes tyre mbante peshën e 15 viteve largësi familjare dhe javëve të fundit të ndryshimit të thellë. Kur ishe fëmijë, filloi papritur Matiasi, më ndiqje kudo. Thoje se doje të bëheshe ushtar si unë. Leandri buzëqeshi hidhur. Më kujtohet. E di pse u largova nga familja? Vazhdoi Matiasi. Sepse pash se çfarë po bënte pasuria me ju, pash si babai ynë i trajtonte punëtorët si objekte. Pash si nëna ju fliste me përçmim njerëzve të varfër. Pash si ti dhe Valentina u rritët duke besuar se ishit më të mirë se të tjerët vetëm sepse kishit privilegje. Ai u përkul përpara. Në ushtri mësova se vlera e vërtet e një njeriu nuk matet me atë që zotëron, por me atë që është i gatshëm të bëjë për të tjerët. Ashtu si ti tani, që po sakrifikon rehatin tënde për të shërbyer njerëz që dikur i përbuzje. Në atë çast, mjeku doli nga salla e operacionit. Zoti Aranda, tha ai, keni një djalë të shëndetshëm. Gruaja juaj është mirë. Matiasi u rrëzua në karrige duke nxjerrë një pëshertim të thellë. A mund t'i shohim? Sigurisht. Dhoma 304. Para se të hynin, Matiasi u ndal. Leandër, dua të njohësh kushëririn tënd.
Në dhomë, Lucia, megjithse e lodhur, rezatonte atë dritën e veçantë të nënave që sapo kanë lindur. Në krah mbante një foshnjë të vogël, të mbështjell me batanie blu. Shiko sa i bukur është, përshpëriti ajo. Si do ta quajmë? Pyeti Matiasi. Gabriel, u përgjigj Lucia. Si kryengjëlli që mbron familjet. Leandri qëndronte pranë derës, i prekur thellë. Ai fëmijë kishte qenë në rrezik për shkak të tij. Gruaja që tani buzëqeshte kishte vuajtur nga arroganca e tij. Leandër, afrohu, e thiri Lucia. Do ta mbash? Nuk e di nëse duhet, dua që ta ndjesh peshën e jetës që ke ndihmuar të mbrosh. Me duar që i dridheshin, Leandri mori Gabrielin. Foshnja ishte e vogël, e brisht, perfekte. Gishtat e saj të vegjël u mbyllën rreth gishtit të tij tregues. Diçka u thye përfundimisht brenda tij. E gjithë arroganca, ftohtësia dhe përçmimi u shkrin. Ai filloi të qante, jo si një djalë i llastuar, por si një burr që më në fund kuptonte madhësinë e gabimeve të tij dhe bukurinë e shpengimit. Më falni, përshpëriti ai. Ne e dim, tha Matiasi, duke i vendosur dorën mbi shpatull. Dhe tani mund të fillojmë nga e para si familje. 5 vjet më vonë, gjithçka kishte ndryshuar. Kopshti i shtëpisë Aranda ishte mbushur me pemë frutore dhe një park lojrash. Leandri, tani 27 vjeç, shtynte butësisht lëkundësen ku Gabrieli 5 vjeçar qeshte me gëzim të pastër. Xhaxha Leo, tha ai, do ma tregosh përsëri historinë e spitalit? Andrea dhe djali i saj Andres, tani pjesë e familjes, buzëqeshnin aty pranë. Lucia, shtatzën përsëri, i shikonte nga terasa. Këtë herë po priste një vajzë. Ricardo Aranda kishte lënë perandorinë e tij për të krijuar një fondacion për nënat beqare. Valentina drejtonte një streh për gra shtatzëna në nevojë. Kjo është shtëpia jote, bir, tha Ricardo. Gjithmonë mund të qëndrosh. Dhe për herë të parë, fjala familje kishte kuptim të vërtetë. Por të dy e dinin se Leandri kishte apartamentin e tij pranë spitalit, aty ku tani punonte si koordinator i vullnetarëve. Ai kishte përfunduar studimet për infermier dhe ishte specializuar në kujdesin neonatal. Jeta e tij kishte marrë një drejtim krejtësisht tjetër, tani qëllimi i tij ishte të shërbente të tjerëve dhe t'i ndihmonte të rinjt e privilegjuar të kuptonin vlerën e shërbimit social. Atë mbrëmje, të gjithë po përgatisnin darkën së bashku. Gabrieli, plot energji, fliste pa pushim për ditën e tij në kopsht. Ai kishte trashëguar nga Ema aftësinë për të bërë miq lehtësisht dhe vendosmërinë e saj, ndërsa nga ati kishte marrë një qetësi të heshtur dhe vëzhguese. Xhaxhi Leo, pyeti papritur, me sinqeritetin e pamëshirshëm të një fëmije, a është e vërtetë që ti dikur ishe i keq? Leandri ndaloi së preri perimet. Ai u ul në gjunjë për të qenë në nivelin e syve të djalit. Po, Gabriel. Dikur kam qenë shumë i keq. I kam bërë keq në nësate kur ajo ishte shtatzën me ty, por tani përpiqem çdo ditë të jem një njeri i mirë. Ndonjëherë është e lehtë, ndonjëherë është e vështirë, por ti më ndihmon të kujtoj pse ja vlen të përpiqesh. Gabrieli mendoi për një çast, me seriozitetin e një fëmije që kupton më shumë se sa duket. Mami thot që njerëzit mund të ndryshojnë nëse e duan vërtet. Ajo thot që ti ndryshove sepse mësove të duash. Një ny ju formua Leandrit në fyt. Edhe pas 5 vitesh, fjalët e Gabrielit ende e preknin deri në lodh. Më do, Xhaxhi Leo? Pyeti fëmia. Të dua më shumë se jetën time, Gabriel. Dhe pikërisht për këtë arsye, ti je mirë sot. Darka kaloi mes të qeshurave, historive nga puna dhe planeve për fundjavën. Matiasi tregonte histori nga ushtria, të zbutura për veshët e fëmijëve. Lucia fliste për përparimin në qendrën e strehimit familjar. Ricardo dëgjonte me vëmendje dhe kontribuonte sa herë kishte diçka të dobishme për të shtuar. Kur erdhi koha për të vënë Gabrielin në shtrat, e gjithë familja mori pjesë në ritual. Leandri i lexoi një histori. Matiasi i këndoi një ninull ushtarake. Lucia i dha një puthje të butë në ball, ndërsa Ricardo i premtoi se do ta çonte për peshkim të nesërmen. Natën e mirë, familje, përshpëriti Gabrieli para se të mbyllte sytë. Të rriturit qëndruan më pas në tarac, duke pirë kafe dhe duke biseduar. Leandri shikonte yjet. 5 vjet më parë, tha ai ngadalë, nuk i kisha vënë kurrë yjet. Isha shumë i zënë duke admiruar veten. E di çfarë është më e çuditshme? Ju drejtua Matiasit.
Jam më i lumtur tani duke punuar në spital dhe duke jetuar me rrogën time, se sa kur kisha karta krediti pa kufi dhe makina sportive. Matiasi tregoi nga dritarja, ku Gabrieli flinte qetësisht. Sepse tani e kupton dallimin mes çmimit dhe vlerës. Çmimi është ajo që paguan. Vlera është ajo që merr. Ajo fëmijë nuk ka çmim, por vlera e tij është e pafundme. Leandri pohoi me kokë. Ashtu si falja, dashuria e vërtet dhe shanset e dyta. Atë natë, pasi u përshëndetën, Leandri voziti ngadalë drejt apartamentit të tij. Në një semafor të kuq, pa një grua të re shtatzën që ecte me vështirësi. Dukej e humbur. Pa hezitim, ai doli nga makina. Më falni, zonjush, a keni nevojë për ndihmë? Ajo e pa fillimisht me dyshim, por diçka në vështrimin e tij e qetësoi. Po kërkoj spitalin San Rafael, tha ajo. Më thanë që aty ndihmojnë edhe nëse nuk ke mundësi të paguash. Unë punoj atje. Buzëqeshi Leandri. E jani, ju qoj me njëherë. Gjatë rrugës, a i mendoj për të gjitha herët kur kishte kaluar pranë njerëzve në nevoj pa i vënë re. Mendoj për natën kur kishte goditur Lucian dhe si a i aktit mërshëm kishte nisur transformimin më të madh të jetës së tij. Mendoj për Gabrielin që flinte i qetë, për Lucian që priste vajzën e saj të dytë, për Matiasin që kishte zgjedhur shpengimin në vend të hakmarrjes. Mendoj për Andrean dhe djalin e saj Andresin dhe për dhjetëra nëna e foshnja që kishte ndihmuar ndër vite. Në spital, ai e ndihmoi gruan të regjistrohej dhe ajo mori menjëherë kujdes mjekësor. Kur u kthye te makina, gjeti një shënim poshtë fshirëses së xhamit. Faleminderit që më tregove se ende ka engjëj në tokë. Maria Fernanda. Leandri e futi letrën në portofolin e tij, pranë fotografisë së parë ku mbante Gabrielin e porsalindur në krah. Atë natë, para se të flinte, ai shkroi në ditarin që kishte filluar pas transformimit të tij. Unë i dashuri së ardhmes, sot Gabrieli më pyeti nëse dikur kam qenë i keq. I thash të vërtetën. Por kuptova diçka të rëndësishme, nuk isha vërtet i keq, isha i humbur. Kisha ngatëruar privilegjin me superioritetin, pushtetin me forcën, çmimin me vlerën. Tani e di që forca e vërtet është të mbrosh të pambrojturit, pasuria e vërtet është dashuria që jep dhe merr, dhe madhështia e vërtet është të shërbesh. Nesër është një ditë tjetër për të qenë më i mirë. Një ditë tjetër për të nderuar shansin e dytë që më dhanë. Gabrieli ka të drejtë, unë ndryshova sepse mësova të dua. Në heshtjen e natës, diku në qytet, një grua shtatzën flinte e qetë në një shtrat spitali, duke ditur se kishte gjetur ndihmë kur kishte më shumë nevojë. Në një shtëpi familjare, një djalë 5 vjeçar ëndërronte për histori shpengimi dhe shanse të dyta, dhe në zemrën e një burri që kishte mësuar vlerën e përulësisë, rritej çdo ditë bindja se disa gabime paguen me para, por të tjerat shërohen vetëm me falje dhe dashuri. Kjo histori mbyllet këtu, por historia e transformimit vazhdon. Sepse kur nuk është vonë për të rilindur.